Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marr një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! Nëse vuani nga reumatizma, ju duhet dhe vetëm pak nga kjo përbërje për ta kuruar. Reumatizma është një sëmundje që me kalimin e viteve ka këthyver edhe në një problem një aftëngusht për shumë persona. Simptomat e gjihtit dhe reumës janë shumë të ndjeshëm dhe dhimbjet nuk durohe, por mund të zbuten edhe me ilace popullore të cilat shumë eksperti këshidojnë që ti përdorni. Autori kësa recete ka arriktur që të kryoj recete në saj në vitët 2000 dhe ka theksuar se kjo recet ka ndihmuar shumë njërës të cilat vuajnë nga artriti edhe problemet e kockave. Krejt së qëfar ju duhet, ju nevojiten 50 gram burbuqet të thata nga piperi i zi pregatitja e kësaj recete krejt efektive bëhet në këtë mënyrë. Kokrat e thata i bluani dhe i shëndroni në plurë, më mirë do t'ishtë që t'i bluanit me një mulli kafeje. I përzjeni plurin me 100 gram gjallë të freskët pa krip, i bashkoni mirë dhe ruani në frigorifer në njejë në të mbyllu. Përdorimi bëhet në këtë mënyrë. I latë përdore në pjesën e trupit ku ndjeni dhimbje nga romantizma dhe gjihiti. Kokrat e piperit të zi kanë efekte të forta septike kundër viruseve, helmimeve, efekte analgjetike dhe kanë efekte qërcuese. Po zbutjes së simptomeve nga kjo sëmundje, kokrat e piperit të zi mund të shërbejnë edhe për të lejtësuar problemin të uajtë njëve për shkak të efekteve të saj lejtësuese. Aromatizma është një sëmundje që prekë më shumë se 20% të popullve në globë për fatë të kej shkenstarët nuk kanë zbuluar as një trajtim efikas ose medikament kundër kësaj së që prek gjymtyrët. Si do qovë disa studimet më të veçanta në biktër sëmundje të cilave i referoemi, tregojnë regoj nëse ushqime të durat të kombinuar me një aktivitet të moderuar fizik, kanë edhe kura më të mira naturale me veti që lehtësoj në artritin. Rënja në pesh dhe aktiviteti fizik janë në dy prej hapave më të domazdoshim që duhet të ndërmari njërzit që vuajnë nga artriti. Rënja në pesh zbut barën e rëndë mbi gjymëtyrë dhe ullë nivelin e inflamacionit. Aktiviteti fizik i mban muskuj të forë dhe ndihmonë në lehtësimin e lëvizjeve. Yndyrat e shëndec me janë thërbësore. Grënja disa ushqimeve mund të përmërsoj simptomat dhe të zbusë dhimbje. Dhe dhe të dhe në shkencore të regojnë nëse e salbonit ose sardeleve, mund të zgosë dhimbje dhe të lehtësoj lëvizje. Këto peshë përmbajnë acidojnë dyrorë omega 3 që zvogullojnë sasinë e substancave i flamatore në trup. Me gjitha të ngrënja e peshqve nuk mjaftohen. Personat që vuajnë nga artriti duhet të pakësojnë sasinë e mishit dhe kujqë të konsumojnë vaj u dhiri në vënd të vajrave të tjerë. Ullja e kolesterolit është mjaftë rëndësishme. Si pas të dhënave njërzit që vuajnë nga artriti, ka nivellet të larta të kolesterolit në gjatë. Tërshëra dhe ushqime dhe tjera të pasur me fiber dihmojnë në nullin e kolesterolit. Mënyrat të tjera për ullin e kolesterolit janë në këto. 30 gram ara në dit, 25 gram protein soje në dit. Antioxidantët. Artriti shfaqet si pasoj inflamacionit të gjymtyrve dhe indeve që shkaktujnë nga substancave kimike të organizme. Ekspertët thonë se njerëzit që vuajnë nga artriti duhet të konsumojnë edhe vitaminën në kërë ato gjenën të spinaci, brokoli dhe lakrat të vogla. Grëna më shumë e ushqimeve dhe pasur më antioksidant të cilat neutralizojnë këto substanca mbrojnë në gjymëtyrët. Vitamina A, C dhe E janë të fuqishme për të mbajtur të gjithë trupin të mbrojtur dhe indet të forta. Vitamina A gjendet të kokrat e karotës dhe patate të ëmbla. Frutat e freskta dhe perimet jeshile janë të pasur me vitaminën C. Arorë dhe farat janë një kurimi shkëllqyër dhe gjithashtu mund të përmirësoj në trupin me vitaminën E, e cila është një nga këshidat më të mira për të lehtësuar artritin. Miliona njërës në botë vuajnë nga sëmundjet e osto artritit që shkaktojnë dhimbje dhe vështirësi në lëvizje. Ndonë se nuk ka një kurë për të sëmundje personat mund të shfrytëzojnë edhe trajtime naturale të cilat mund të ofrojnë qëtësime të përkoshme dhe e sa të shkonit e këmjeku. Falë menagjimi të simptomave njerëzit që vuajnë nga këto së mund të kjenë njët aktive edhe më të shëndechme pavarësisht diagnozës. Në këtë video do të njiheni me kompresat me gjengjefil si një nga mënyrat më të lehta për të zbutur dhimbjet nga reumatizma. Gjengjefili dhe artriti Gjengjefili përdojrë gjërëstisht për të zbutur dhimbjet e artriti reumatizmes edhe ato muskulare. Konsumimi i rregullt i xhenxhefilit zbut dhimbjet e shkaktuara nga vështirësitë e lëvizjeve dhe qetson dhimbjet e lënduar nga sëmundje. Por si të përdorni kompresat për xhenxhefili? Kompresat që funksionojnë në kundër dhimbjeve të artritit dhe reumatizmit nuk duhet të vendosen në një plagë të hapur, por kompresa duhet të përdoren në këtë mënyrë. Si fillim ju duhen dy copa të xhenxhefilit, katër thepi ullur, dy lugë gjeve me krip dhe garza. Gjithashtu ju duhet letër plastike fashu me ngjitse, edhe pregatitja bëhet në këtë mënyrë. Shtyp një copa dhe filit bashkë me udhërën edhe shtyp edhe udhërën. Gjatë procesit hidhni pak nga krip her pasere. U lëzohet të vendosni edhe të shtypni një gjëngje filin udhërën dhe kripën dhe i sa të shkërmoj që më plotësisht. Masën e përfituar a hidhni në një garzë dhe në të cilën duhet të vendosni në mënyrë të atilë sa të formoj një zarfë. Më pas e vendosni në zonën ku keni dhimbje dhe e mbështidni me letër plastike, për të shmangu rjedhje. Si për kësaj vendos një fash edhe më pas e shtërngoni me në qitëse, kompresoni një përdorim dhe mund të ambani atë për të pak të një gjashtorë. Produktet e tjera naturale kundër dhimbjeve janë nëse udhra mund të përdore në zonën e dhimbjeve edhe për të zbutur inflamacionin e kyqeve të eintura. Udhra ka të njëtë efekte edhe nëse konsumohet nga goja. Kompresat me krip përdoren edhe për qetsuar e në ose inflamacionin. Këto kompresa gjithashtu përdoren për të parandaluar infekcionet të lëkurës të personat të cilat janë duke vuajtur nga tumoret. Pas i ta dëgjonit këtë video, do juftoj ati bënit like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqë të tu. Bimët dhe kurat për të trajtuar të gjitha format dhe sëmundjeve romatike janë të ndryshme. Reumatizma është të shkaku i dytë për sëmundje të qarkullimit të gjakut, që shkaktohen më tepër për aftësi dhe pa aftësi në punë. Më tepër se 50% e njerëzve mbi 65 vjeqë vuajnë nga kjo sëmundje, dërsa kjo përqindje është me lartë të gjinja femërore. Të gjitha format e sëmundjes reumatike duke filluar nga artroza e derit e osteoporoza, nga dhimbje dhe beli derit e artriti reumatohit, janë të rënda për të trajtuar dhe zbuluhet me një vones të madhe. Mjekët këshiloj nëse është mjaftë të rëndësishme të hapet dhe gjëja kryesore të tregojt të, të mjeku përpare se të shfajqit me diagnozat të rënda. Artriti rëmatuik është forma me rëndësë mundjeve rëmatike, që fillohet me një inflamacion të artikulacionit, vjetë të reqë në mëngjes her pasere dhe zgjemi me probleme me dhimbje, shkaqet me levizjet të vështira të duarve që mund të zgjasin nderi në një orë. Në këto rast është më mirë që të përpiqeni një menjer të shkonit e specialisti, i cili dhe ju këshidoj njësër examinim është laboratorike edhe për të vërtetuar pranin e faktoriuma reumatuik të sëmundjet dhe në gjakon tua. Por bëni kujdes, vetëm analizat nuk mjaftoj. Për të konstatuar, diagnozën ka e ndër nevoj që të kraso shenjat klinike me përfundimet laboratorike nga mjeku specialist. E njëta këshidhë vlen edhe për artrozën, më thjesht dhe në format e tjera reumatike. Analizat edhe pse të nevojshme nuk mund tje në kretësisht të sakta. Për kundrazi, është të nevojshme një vizit të këmiku specialist i cili do të bëndë vlerësimin e të gjithë situatës klinike dhe të dhënave laboratorike. Ky vlerësim nuk do të thotë vetëm një letëzimi shpejt i radiografis. Ata që vuan nga reumatizma e në mirës anti-inflamatorët që shërbejnë për të lektës suardhimbjet, shkaktojnë në dëmtime në stomak e në veshka. Kështu duke e mundur që të mjekoj një sëmundje, shkaktojnë disa do tjera. Tani për tani, reumatologët po presin me padurin për fundimin e një gjenerate të barnave të cilat nuk janë të dëmshëm për stomakun dhe për veshka. Gjithashtu, mbindikimin e dhimbjeve mund të ketë edhe klima. Nuk është e vërtet se lagështia shkakton reumatizme, ajo reumatizme në bën edhe më të rëndë. Ata që mbaj në shpesh duart në uj nuk janë më të rezikuar se të tjera, por nëse vuani nga reumatizma atëherë, kjo mund të shton dhe dhimbje. Personat që kanë në pesh më të lartë trupore vuajnë më shumë se ata që kanë diso kilogram në tepër në trupin e tyre. Pas si që ta të gjonit këtë video dhe juftoja të i bonit like dhe të shpërndani dhe atë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqë të tukë.